Përshëndetje të dashur teleshikues. Po fillojmë edicionin e lajmeve me urimin për ditën e 8 marsit për nënat tona. Dita e 8 marsit, dita e nënave, u festua sot edhe nga nxënësit e klasës së 5 të shkollës Nënshkruesi Pavarësisë në Bisefa. Vogëlushët përgatitën një koncert festiv me këngë e poezi ku shprehen dashurinë dhe respektin për nënat dhe mësuesen. Dita e 8 marsit, që është dita ndërkombëtare e gruas, në Shqipëri festohet si dita e nënës. Klasa e 5 të shkollës jo publike Nënshkruesi Pavarësisë në Bisefa, në drejtimin e mësuese Laureta Lamaj, organizoi një aktivitet festiv kushtuar nënave të nxënësve të kësaj klase. Përveç nënave, të pranishëm ishin edhe kryetarja e bashkisë Riselda Sefa, drejtoria e zyrës arsimore Lushnjës Zemjola Hoxha, drejtoria dhe mësues të shkollës. Mësuesja Laureta Lamaj e quajti aktivitetin si aromë gruaje dhe vlerësoi respektin që nënat e nxënësve treguan ndaj njëra tjetrës gjatë këtyre 5 viteve. Është kënaqësi që jemi sërish së bashku për të festuar sot një nga ditët më të bukura tuaja, festën e nënës. Dashuria sublime më e madhe në botë. Ajo që garanton ekzistencën e jetës njerëzore. Në këto qaste, është e vështirë që njeriu të thotë gjithçka që do të donte të thoshte. Dhe unë e kam shumë të vështirë. Ambient me këto zonja kaq të freskëta, kaq të bukura, kaq elegante gjithë sharm, është në të vërtetë aromë gruaja të më. Ndërsa për këta fëmijë kanë qenë familja ime. Kanë qenë fëmijët e mi, pavarësisht vështirësitë që hasen gjatë jetës së përditshme. Por unë dua vetëm një gjë, që këta sikur të bëjnë atë që i kam thënë dhe atë që i kam mësuar, jam shumë e bindur se do të bëjnë njerëz me vlera dhe ju do të jeni krenar për ta. Atmosfera festive u emocionua më shumë nga fëmijët që ju dhuruan lule nënave të tyre dhe u zbukurua nga zonjat që kërcyen vallet popullore. Drejtoria e zyrës arsimore Lushnjë, Zemjola Hoxha, falenderoi mësuese Lauretën për përkushtimin dhe punën e gjatë të saj me brezat që kanë nxjerrë nga bankat e shkollës. Gjithashtu uroi gëzuar 8 marsin. Në radhë të parë dua të uroj të gjithë mamave gëzuar festën e 8 marsit. Zyshë ti sot ke lok në sy, po duhet të jesh shumë e qeshur. Zyshë më mbaj mend ku kam qenë në moshën e fëmijëve tuaj, me këtë energji që ka dhe sot. Duhet të ndihet shumë krenare për brezat që kanë nxjerrë dhe vazhdon të nxjerrë. Unë ju kam shumë zili për energjinë. Nxënësit e klasës së 5 falenderuan mësuesen e tyre Laureta për kujdesin dhe edukimin gjatë këtyre 5 viteve. Nuk munguan as dhuratat simbolike. Shteta mësuese, ne tashmë jemi rritur dhe kemi mësuar vlerën e artë të falenderimit, andaj sot duam ta bërtasim atë fortë për ta dëgjuar çdo fëmijë në botë. Faleminderit që u thye parti ju për të folur bashkë apo për gjithçka. Faleminderit për zonë që na përqafove, kur ne nuk ndiheshim mirë dhe nënat tona nuk ishin aty. Ti mbolli në mendjet tona dje dhe në zemrat disa njerëz të mirë. Ti na mësove ne fëmijëve me mundësia të mëdha vlerën e durimit, qoftë ajo buzëqeshje, lodra apo kujtime. Portretin tënd do ta ruajmë në kuficat më të thella të zemrës, si xhevahir, si udhërthyes, si bastun ku mbështeteshin duart tona të vogla, ku shkoishin avil. Festa vazhdoi me këngë dhe recitime që vogëlushët kishin përgatitur për mësues. Kryeministri Edi Rama ka uruar sot gratë dhe vajzat shqiptare me rastin e 8 marsit. Ai tha se gruaja është ekuilibri i shtëpisë dhe i shoqërisë. Sot festohet dita ndërkombëtare e gruas 8 marsi në Shqipëri dhe në të gjithë botën, për të nderuar dhe respektuar figurën e gruas.
Kryeministri Edi Rama në fjalën e tij në Pallatin e Brigadave tha se gruaja është ekuilibri çdo shtëpie dhe pa gruan shtëpia është fatkeqësisht pa çati dhe është ekuilibri çdo shoqërie, siç është dhe shoqëria jon që sot ka shumë më tepër vend për gratë e vajzat në të gjitha hapësirat e jetës aktive. Kjo është në mënyrë të thjeshtë e vërteta e ekuilibrit të çdo shtëpie që pa gruan është faktikisht pa çati dhe e vërteta dhe e ekuilibrit të çdo shoqërie, siç është edhe shoqëria jonë që nëse sot ka shumë më tepër vend për gratë dhe për vajzat në të gjitha nivelet e vendimarrjes, por edhe në të gjitha hapësirat e jetës aktive, një grua shqiptare që ju e keni dëgjuar të gjitha, Elena Gjika ose siç njihet ndryshe Dora Distria, thoshte çdo shoqëri matet me vendin që i ka rezervuar gruas. Dhe nëse ne përpiqemi ta matim Shqipërinë me vendin që i ka rezervuar gruas, atëherë unë mendoj se i gjithë progresi në zgjerimin e hapësirës për gratë është në fakt pasqyrë kuptim plot e vetë progresit që ka bërë Shqipëria. Gjithashtu ai përmendi edhe thirrjen e ish-kryeministrit Berisha për mos shkuarje në shkollë të rinjve, por të protestojnë për mbylljen e TikTok nga qeveria për 12 muaj. Ju e dëgjuat që në ditën e mësuesit, në ditën e mësuesave, jehoi një thirrje për të gjithë fëmijët e Shqipërisë për mos shkuar në shkollë. Të gjithë fëmijët u ftuan nga Kujtim Gjuzi që të mos shkojnë në shkollë. Dhe prindrit u ftuan që të mos i lënë fëmijët të shkojnë në shkollë. Ditën e hënë. Dhe të shfaqin të gjithë madhështinë e marrëzisë për të protestuar pse do mbyllet TikToku. Lajthitja e madhe e thirrjes për të mos shkuar në mësim fëmijët dhe prindrit për t'i mbajtur fëmijët në shtëpi që mos shkojnë në mësim sepse do mbyllet TikToku, tregon në fakt se sa rreziqe tjera mund të presim nga një mendje e ikur për terital. Jo, unë do ta përsëris edhe sot dhe gjatë gjithë rrugtimit drejt 11 majit thirrjen time për të gjitha gratë që i kanë burrat demokrat. Burrat mbajnin në shtëpi në 11 maj, jo fëmijët për shkuar në shkollë. Edhe kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha uroi sot gratë shqiptare duke theksuar se nëna shqiptare është burim madhështie kombëtare dhe forca kryesore e projektit të Partisë Demokratike Shqipëria Madhështore. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha, së bashku me ekspertë opozitës dhe me mbështetjen e fondacionit të CDU gjermane Konrad Adenauer, zhvilluan një takim ku shpalos programi i qeverisjes 2025-2029 për fuqizimin e grave dhe vajzave. Zoti Berisha uroi zonjat dhe zonjushat në ditën e nderimit të tyre, duke e cilësuar nënën shqiptare si burim të madhështisë kombëtare dhe si forcën kryesore të projektit Shqipëria Madhështore. Ai theksoi se sot gruaja shqiptare ndodhet në vitet më të vështira të saj. Kreu i Partisë Demokratike deklaroi se Edi Rama është kryeministri më mizogjen që ka njohur Evropa dhe se dhuna ndaj femrave u rrit me 50%. Shoqëria shqiptare dhe shoqëria njerëzore është pafundësisht e detyruar ndaj vajzave dhe grave, ndaj nënave dhe motrave. Sot ne mblidhemi në këtë ditë në një moment kur gruaja shqiptare
ndodhet në vitet më të vështira, ndër më të vështirat e saj. Çështja themelore vetë kuptohet, është muri i patriarkisë. Muri i patriarkisë është një mur shekullor dhe e them dhe përsëris gjithnjë, është dhunuesi kryesor i njerive dhe drejtave të njeriut në shoqëri njerëzore, në Shqipëri, po kudo në botë. Ndaj dhe beteja kundër këtij muri është parazgjithash betejë për emancipimin shoqëror dhe njerëzor. Ky mur ka konsoliduar pa barazi të mëdha. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha, në një komunikim online me qytetarët, u ndal dhe në vendimin e qeverisë për bllokimin e TikTok, duke e cilësuar këtë si një akt intolerance ndaj mendimit ndryshe. Berisha e krahasoi këtë veprim me praktikat e regjimit të Enver Hoxhës. Me këtë akt censure të mbi 1 milion përdoruesve të TikTokut në Shqipëri, Edi Rama rrjeshton Shqipërinë me Afganistanin dhe Iranin. Ky akt censure është një akt i mirëfillt, fanatizmi, intolerance, frikë dhe tmerri nga mendimi i lirë dhe shprehja e tij. Aksidentet rrugore janë kthyer në problem shqetësues duke shkaktuar viktima dhe të plagosur. Policia rrugore apelon për të gjithë drejtuesit e automjeteve dhe motomjeteve të respektojnë me rigorozitet rregullat e qarkullimit rrugor. Aksidentet rrugore janë kthyer në problem shqetësues duke shkaktuar viktima dhe të plagosur. Policia rrugore apelon për të gjithë drejtuesit e automjeteve dhe motomjeteve të respektojnë me rigorozitet rregullat e qarkullimit rrugor. Në rast se je drejtues automjeti apo motomjeti, thuhet në apel, mos konsumo alkol. Në rast se do konsumoni alkol, mos drejtoni automjetin, motomjetin nën efektin e alkolit apo në gjendje të dehur, por përdorni automjetet e transportit publik. Mos drejtoni automjetet apo motomjetet me shpejtësi tej normave të lejuara. Çdo shkelje te kalimi i saj sjell pasoja mbi jetën dhe shëndetin tuaj dhe të përdoruesve të tjerë të rrugës. Vendosni rripin e sigurimit dhe detyroni dhe pasagjerët për ta vendosur atë. Mos përdorni celularin gjatë drejtimit të automjetit dhe mos kryeni parakalime të gabuara apo sjellje agresive në rrugë. Kur udhëtoni me motomjete, vendoseni ju dhe detyroni pasagjerin të vendos kaskën në kokë e jelekët fosforeshent që të bëheni të dallueshëm në trafik në kushtet e errësirës. Policia rrugore është prezente në akset rrugore nacionale, urbane e rurale, duke përdorur mjetet inteligjente për matjen e shpejtësisë dhe alkol testuesit. Policia e Kosovës konfiskoi granata dore, municione të premte në mbrëmje në fshatin Banjsk në veri të vendit të banuar me shumicë serbe. Të premte në mbrëmje në fshatin Banjsk në veriun e vendit të banuar me shumicë serbe, janë konfiskuar nga policia e Kosovës granata dore, municion dhe pajisje të tjera ushtarake. Policia në një komunikat tha se pjesëtarët amerikan të misionit paqëruetës të NATO-s në Kosovë, KFOR, kishin hasur në mjetet të dyshimta në një mulli të vjetër dhe braktisur në Banjsk, fshatin ku më 2023 kishte ndodhur një sulm vdekjeprurës ndaj policisë së Kosovës. Njësitë policore menjëherë kanë reaguar në lidhje me këtë rast, ku më pas kanë konfiskuar mjetet e dyshimta, tha policia. Policia tha se ka konfiskuar uniforma ushtarake, 3 gjoksore për mbajtje të armatimit, 3 granata dore, 3 karikator të zbrazut të armës së gjatë, 2 shok bomba, një bombë ndriçuese dhe 28 fishek të armës së gjatë. Kjo është hera e dytë brenda rreth një jave që autoritetet kosovare konfiskojnë pajisje ushtarake në veri të vendit. Më 28 shkurt, policia e Kosovës e kreu një aksion në fshatin Rodel të Leposavicit, ku konfiskoi uniforma ushtarake, armë dhe municion.
Sipas autoriteteve, armët dhe municioni gjetur në Leposavić i takonin pjesëtarëve të organizatës Mbrojtja Civile, e shpallur terroriste në Kosovë. Ministri i Brendshëm i Kosovës Zveçla dhe drejtori i policisë Gazmend Hoxha thanë më 28 shkurt se konfiskimet në Leposavić dëshmonin se pjesëtarët e organizatës Mbrojtja Civile vazhdojnë të jenë aktiv në territorin e Kosovës. Veriu i Kosovës vazhdon të jetë i tensionuar posaçërisht nga 24 shtatori viti 2023, kur një grup serbësh të armatosur sulmuan policinë e Kosovës në Banjsk, duke e vrarë një rreshter. Prej atëherë, autoritetet kosovare kanë konfiskuar armatim dhe municion në veri në raste të ndryshme. Këto ishin lajmet tona për sot. Lajmet do t'i gjeni dhe në internet në website-in 4plusmedia.tv. Fundjavë të këndshme.